Përshëndetje për gjithë nga unë Marcela Karapanço, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ I cili fillon me titujt kryesor. Një ngjarje e rëndë ndodhi sot në mëngjes në lagjen Don Bosco në Tiranë. Një 31 vjeçar qelloi për vdekje ish të dashurën 19 vjeçare e më pas veten. I ri u plagos rënd dhe ndroi jetë disa minuta më vonë në spital. Ngjarja ndodhi në mes të rrugës duke shokuar kalimtarët dhe banorët e zonës. Mbrëm në studio e hapur u publikua letra tronditëse e babait të gjyqtares së vrarë Fildes Hafizi, I cili nderoi jetën me pengun se vrasësi së bijes polirohi. Reagon pas këtij publikimi gjykata e lartë duke njoftuar se do mbledh me urgjencë kolegjin penal. 3 apartamente, kredi dhe hua prej mijëra eurosh, kjo është pasuria që rrezikon të pengojë kreun e gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja të kalojë sitën e vettingut. Qendra Europiane e monitorimit të drogave në raportin vjetor 2018 thekson se niveli I prodhimit të drogave në Europë është rritur dhe se burimi I kanabisit dhe vajit të kanabisit vijojnë të jenë vendet e Ballkanit perëndimor. Opozita shqiptare lobon pro antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Deklarata u bë nga kryetari demokrat Lulzim Basha me zyrtar të lartë austriak, të cilët deklaruan mbështetjen për hapjen e negociatave në qershor. Ndoqët titujt kryesor, ju njohim tani më gjërësisht me lajmet. Një ngjarje e rëndë u shënua këtë mëngjes në Don Bosco, ku një 31 vjeçar vrau me armëzjarri një vajzë të re më pas qelloi veten. Xhafer Mata, me origjinë nga Kuksi, qelloi me pistolet mbi 19 vjeçaren Giulietta Çuni, e cila mbeti e vdekur në vend. Më pas ai qelloi veten me një plumb në kokë, ndërkohë që duke mbetur I plagosur rënd. 31 vjeçari u dërgua në spitalin e traumës, por nuk mundi dot ti mbijetoi plagëve dhe ndroi jetë. Xhafer Mata, babai një fëmije dhe I divorcuar nga gruaja me origjinë nga Kuksi dhe 19 vjeçaria kishin pasur një lidhje intime me njëri tjetrin. Ata janë njohur në lagjen e Xhaferit pasi Giulietta punonte si kasiere në një market pranë shtëpisë së 31 vjeçarit. Për shkak të lidhjes me Çunin, ai dha fund martesës së tij në janar të këtij viti. Vetëm pak kohë më pas, Giulietta ka hequr dorë nga kjo marrëdhënie dhe nuk ju përgjigj më në telefon, duke ndëruar dhe vendin e punës. Përveç prishjes së marrëdhënies intime, të rinjt ishin në konflikt me njëri tjetrin, pasi 19 vjeçaria I kishte marrë dhe një shumë lekësh borxh 31 vjeçarit dhe refuzonte t'ia kthente. Për konfliktet mes tyre, të rinjt ishin paraqitur disa herë pranë komisariatit numër 3. Gjithçka mes tyre përfundoi në tragjedi. Ngjarja e sotme rikthen në kujtesë ngjarjen e ndodhur rreth 6 muaj më parë pranë Fakultetit të Mjekësisë, atje ku Edicioni Belulaj vrau studenten Ariela Murati e më pas edhe veten, pasi e reja e refuzonte të fejohej me të. Gjykata e Vlorës ka lënë në burg 28 vjeçarin Armando Çaushaj, njërin nga autorët e dyshuar të vrasjes së biznesmenit 29 vjeçar Vasil Dervishaj. Po arrest me burg u caktua dhe për Amarildo Grembin, njëri prej bashkëpunëtorëve që ndihmoi në vrasjen e Dervishajt. Ndërkohë, dyshuari tjetër si bashkëpunëtor në vrasjen e Kid Arapi është lënë në arrest shtëpie me mbikëqyrje elektronike. Arapi mësohet se ka deklaruar përpara grupit hetimor që nuk ka lidhje me vrasjen, gjë që është pranuar edhe nga autori e bashkëpunëtorit, të cilët kanë përjashtuar t'i ketë ndihmuar për të kryer krimin. Në kërkim vijon të jetë autori tjetër I vrasjes, 31 vjeçari me inicialet EA. Biznesmeni I kafenes Vasil Dervishaj u ekzekutua mbrëmjen e së hënës. Pronari I një lokali dhe dyqani me pajisje elektroshtëpiake pak orë përpara krimit ka debatuar në telefon me autorët. Një tjetër krim I rënd ka ndodhur mesditën e së njëjtës në lagjen në Lixha të Peshkopis, ku 26 vjeçari Qemal Sela vrau nënën dhe baban dhe u vu menjëherë në pranga nga policia, ndërkohë që ende nuk ka një version zyrtar për motivet e ngjarjes. Dyshohet se mes djalit dhe prindërve ka pasur konflikte sapo ai u kthye nga Anglia për hotelin që familja zotron. News24 mësoi gjithashtu se 26 vjeçari ka 3 muaj që ka qenë I shtruar në një spital në Londër për probleme të shëndetit mendor. I larguar për më shumë se 7 vite nga familja e tij në Peshkopi dhe I kthyer vetëm një ditë më parë, duket se askush nuk ishte menduar ç'do të ndodhte pas ardhjes së të riut 26 vjeçari Qemal Sela në shtëpinë e prindërve të tij. Mesdita e së njëjtës do të ishte dita e fundit në jetë për bashortët Flamur dhe Zeqimet e Sela, 55 dhe 50 vjeçë, mbi trupin e të cilëve në banesën e tyre
U derdhën në breshëri plumbat e automatikut që i biri mbante në duar. Burime për News24 thonë se ai bashkë me vëllan kishin dalë në qytet, kur në një moment Qemali është shkëputur duke i thënë se do të shkonte në shtëpi. Familja Sela banonte në katin e 4 të një ndërtese që shërbente dhe si hotel në lagjen e quajtur Lixhat e Vjetra në Peshkopi. Në pamje duken shenja që plumbat kanë lënë në muret e shtëpisë, ndërsa në pragun e derës njollat e gjakut. Në momente tragjike nuk ka patur të tjerë dëshmitar. Shinjët thonë se kanë dëgjuar vetëm të shtënat dhe më pas 26 vjeçari është fashur në portën e banesës, teksa në duar mbante armën me plumb në gojë. Neutralizimi i tij është bërë nga forcat e rendit. Gjatë dëshmisë në polici, autori Qemal Sela ka shfaqur gjendje të rënduar psikologjike, duke u shprehur se ata nuk ishin prindrit e tij. Mami dhe babai janë grabicit, ka thënë ai. News24 mësoi gjithashtu se 26 vjeçari për 3 muaj ka qenë i shtruar në një spital në Londër për probleme të shëndetit mendor. Ndërkohë që policia nuk ka dalë ende me një version zyrtar për ngjarjen, dyshohet gjithashtu se mes djalit dhe prindërve ka patur konflikte sapo ai u kthye nga Anglia. Shkak dyshohet se është bërë hoteli që familja Sela zotron. Ndërkohë policia deklaroi se ai u deportua për shkak të mungesës së lejës së qëndrimit në shtetin britanik. Studio e hapur publikoi të njëjtën në mbrëmje letrën e babait të gjyqtares së ndjer, Fildes Hafizi, i cili kërkonte veprim sa më të shpejt nga gjykata e lartë, në mënyrë që për shkaqe procedurale të mos lirohej nga burgu vrasësi i saj Fadil Kasemi. Fatkeqësisht, kjo ishte përpjekja e fundit e Binjamin Hafizit, i cili 2 ditë më parë ndëroi jetë pa e çuar dhe pa e realizuar këtë drejtësi që të vijej në vend. Lidhur me dosjen në fjalë, këtë të premte reagoi dhe gjykata e lartë, e cila tha se vendimi pritet të jepet brenda javës së ardhshme. Babai i gjyqtares së ndjer, Fildes Hafizi, kishte vetëm një dëshirë, të shihte që drejtësia për vajzën e tij gjyqtare të vijej në vend. Për këtë arsye, Binjamin Hafizi 3 ditë më parë i kishte shkruar një letër kryetarit të gjykatës së lartë Xhezair Zagajori dhe për dieni presidentit Meta, ministres së drejtësisë dhe ambasadorëve të SBA-s dhe BE-s. Në letrën të cilën e publikoi Studio e hapur, zoti Hafizi shprehte shqetësimin se për shkaqe procedurale, vrasësi i vajzës së tij, Fadil Kasemi, mund të lirohej nga burgu pasi mund të kalonin afatet e paraburgimit. Po ju drejtohem juve, zoti Zagajori, si kryetari i gjykatës së lartë, ju lutem të merrni në konsiderat dhe me prioritet këtë kërkesë në mënyrë të tillë që kolegji penal i gjykatës së lartë të shprehet brenda afatit 30 ditor lidhur me gjykatën kompetente për gjykimin e kësaj dosjeje, shkruante Binjamin Hafizi. Ai shtonte mëtej në letrën e tij se shqyrtimi gjyqësor duhet të fillojë sa më parë në mënyrë që ky vrasës të dënohet siç e meriton, pa u rrezikuar përfundimi i afateve të paraburgimit. Prej kohësh Binjamin Hafizi ishte munduar të vinte në lëvizje sistemin e drejtësisë, që prej afro një viti nuk po arrin të gjykojë vrasësin e gjyqtares Fildes Hafizi për shkak të problematikës me kompetencën e gjykatave. Fatkeqësisht, letra e para 3 ditëve do të ishte edhe tentativa e fundit e një babai të dëshpëruar, e që drejtësinë e shikonte si ngushëllimin e vetëm. Binjamin Hafizi ndëroi jetë vetëm 2 ditë më parë, pa patur mundësi të realizonte dëshirën e tij të fundit, vendosjen e drejtësisë. Por pas emisionit Studio e hapur të njëjtën në mbrëmje, ka reaguar dhe gjykata e lartë. Zëdhënësja Ida Vodica deklaroi për News24 se gjykata e lartë ka marrë tashmë të gjitha masat dhe pritet të dalë me një vendim për çështjen në fjalë brenda javës që vjen. Kolegji penal i gjykatës së lartë pritet të vendosë nëse dosja e Fadil Kasemit do të gjykohet në gjykatën e krimeve të rënda apo në gjykatën e Tiranës. Pavarësisht se cila gjykatë do të përcaktohet si kompetente për vendimin, e rëndësishme është që ai të jepet përpara datës 31 gusht, në mënyrë që të mos kalojnë afatet e paraburgimit dhe Fadil Kasemi të fitojë lirinë. Një tjetër problematik që doli në Studio e hapur ishte edhe gjendja e vështirë ekonomike e 2 fëmijëve të Fildes Hafizit, të cilët marrin si kompensim vetëm 45.000 lekë të vjetra në muaj. Presidenca ka kërkuar ndërhyrjen e Ministrisë së Financave prej më shumë se 2 muajsh, deklaroi në Studio e hapur zëdhënësi i presidencës Tedi Blushi, i cili ndërhyri në debat, por shtoi se deri në këto momente nga financat nuk ka ardhur asnjë përgjigje. Vettingu mund të rrëzojë kryetarin e gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja. Në raportin e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit thuhet se gjykatës i karrierës ka probleme me pasurinë e tij. Relatorja e çështjes Gjensi Lapine rendit si pasuri të Dedjas një apartament 146 metër katror në Tiranë me vlerë 180.000 euro. Për shlyrjen e apartamentit, kreu i kushtetueses ka deklaruar se ka marrë 120.000 euro kredi dhe 25.000 euro hua pa interes nga kunati dhe vëllai i tij. Gjatë hetimit të
thelluar administrativ ka rezultuar se Kunati Dedjas ndodhi jashtë vendit kur është nënshkruar kontrata e huas. Kjo ka detyruar gjykatësin të deklarojë se huan prej 10.000 eurosh nuk kishte nga t'ia merrte Kunatit për babait të tij të këtij të fundit. Dyshimet janë hedhur në blerjen e apartamentit 96 metër katror në vitin 2007 me çmimin $19.000 si dhe apartamentin 60 metër katror në Golem. Avokati Haxhia tha se apartamenti në Golem është në emër të vëllait, por kontrata e ujit dhe dritave rezulton në emër të gjyqtarit, pasi vëllai ishte në emigrim. Dedja nuk ishte i pranishëm në seancën e sotme, duke u përfaqësuar nga avokati i tij Max Haxhia, i cili tha se në seancën e radhës më 13 qershor do të merret vendimi për rikonfirmimin e tij në detyrë. Nuk ka dy deklarata të ndryshme, por ka dy deklarata të cilat janë bazuar në të dhëna shtesë. Domethënë e parë në ato të dhëna që ishin mbledhur fillimisht, pastaj u kërkuan të dhëna më të detajuara dhe prova për burimin e parave të vllait, i cili është emigrant, 25 vjet në jashtë shtetit, dhe pasi solli dhe në formën e dur se duhet të sillen me apostile, kështu që to konfirmoi që këto burime janë të pastra, janë të mbuluara nga të ardhurat që ai kishte, vllai vet që e ka ndihmuar në blerjen e këtij apartamenti. Për sa i përket apartamentit të përdorur, jo të përdorur, por është një apartament që ndodhet në plazh, i cili është bler nga vllai i tij, që ka të ardhura të shumë konsiderueshme nga aktiviteti në fushën e blegtorisë, bletarisë edhe të pemtarisë, dhe duke qenë se Bashkim Dedja në atë kohë ka qenë me punë durë, si paguante energjinë elektrike, ujin dhe administrimin. Gjë që ai s'mund vinte nga fshati i Luzni dhe janë normale këto shërbime, ne ja bëjmë një komshiut ose kemi njerëz që komshi që është në jashtë dhe ja paguan komshiu. Po këto janë akte që nuk t'i japin të drejtën e tagit të pronësisë mbi send. Nga komisioni unë them që bazuar në materialin e dosjeve, në bashkëpunimin që kemi pasur me komisionin, në prova që ne kemi paraqitur, unë them që komisioni do konkludoj me firmimin e detyrë të zotit Dedja, aq më tepër edhe nga figura integriteti moral edhe profesional i zotit Dedja që gëzon respekt në gjithë qartë. Maturantët në mbarvendin sot janë nënshtruar provimit detyrueshëm të gjuhëletërsisë. Kolegja jonë Rashela Sheu ka ndjekur nga afër në disa prej gjimnazeve të Tiranës këtë proces. Do të lidhemi tani me të në lidhje të drejtë për drejtë. Rashela? Marcela, përshëndetje, ne ndodhemi tek gjimnazi Partizani, në fakt procesi i provimit për 37.000 maturant në të gjithë Shqipërinë dhe konkretisht për 260 maturant në këtë gjimnaz ka përfunduar rreth orës 12:30 të mesditës së sotme. Duhet thënë në fakt që nga komunikime që unë kam pasur me maturantët për të pyetur rreth hartimit të testit apo vështirësitë që mund të kenë hasur, është përcaktuar prej tyre si një test, si një provim mesatar, por edhe i vështirë në disa prej tyre. Sigurisht kjo edhe në varësi të përgatitjes së tyre personale, dhe autori i cili ka rënë pra në këtë provim ka qenë Albert Camus. Ndërkohë, për sa i përket procesit, Marcela, në këtë gjimnaz sipas tyre ka shkuar gjithçka ashtu siç ishte parashikuar, pra ka pasur një mbarvajtje të procesit, duke qenë se maturantët janë nënshtruar të gjitha kontrolleve dhe rregullave të parashikuara dhe të lajmëruar që herët përpara nisjes së provimit, kështu që nuk ka pasur student të penalizuar apo jo. Megjithatë, është kohët e fundit, në fakt orët e fundit, po qarkullon në media lajmi që teza e provimit të gjuhës dhe letërsisë ka dalë para publikimit nga faqja zyrtare pra e maturës shtetërore 2018 dhe në fakt unë duhet ta konfirmoj këtë gjë, duke qenë se burime për News24 kanë pohuar që në fakt në një nga shkollat e Tiranës ka dalë teza. Kanë dalë disa nga pyetjet e provimit të gjuhës dhe të letërsisë, ndërkohë që sipas burimit për News24 konfirmohet që në fakt teza ka dalë që pak pas nisjes së procesit provimit, por që për të qenë absolutisht e drejtë me të gjitha audiencën, ato që na ndjekin, maturantët dhe sigurisht institucionet shtetërore, mua më duhet konfirmoj që ka qenë ora 12:20 kur unë kam marrë pra konfirmimin që kjo tezë ka dalë, pra 10 minuta përpara mbarimit të procesit zyrtar të provimit të maturës shtetërore në lëndën e gjuhës dhe të letërsisë. Por ajo çka unë has si parregullsi në këtë proces është fakti që gjithmonë kjo tezë del disa orë
orë pas publikimit, disa orë pas mbarimit të procesit provimit. Pra, mund kujtojmë që herën e fundit, në provimin e parë të gjuhës së huaj, teza u publikua në faqen zyrtare të Ministrisë të Maturës Shtetërore 2018 në rreth orës 3 të mesditës, në brenda të njëjtës ditë kur u krye provimi, ndërkohë që në këto momente pra nuk kemi një publikim zyrtar të kësaj teze e cila shoqërohet edhe me përgjigjet e sakta në mënyrë që maturantët të bëjnë kontrollet e tyre, por që kemi një publikim të kësaj teze e cila ka qarkulluar të paktën 10 minuta sipas burimeve dhe në momentin kur teza ka ardhur pra në aparatin tim celular, ku unë jam njoftuar nga burimi, pra që ka dalë në mënyrë të parregull dhe sigurisht kjo është e vetmja pikë pa i hyrë gjykimeve dhe nëse ka dalë që në fillim të procesit në mes apo në fund, por ka dalë dhe ka qarkulluar përpara se ky proces të mbaronte plotësisht. Se mund të kesh informacion, është një tezë që ka qarkulluar nga gjimnazet e Tiranës, pra ka dalë nga kryeqyteti apo nga qytetet tjera të vendit? Sipas burimeve që unë kam, ka qenë në një nga shkollat e Tiranës, pra që ka dalë kjo tezë. Në fakt nuk e di me saktësi emrin e shkollës, pra ndoshta për këtë do të duhet që të presim edhe një konfirmim të Ministrisë së Arsimit, por dua të theksoj edhe një herë, nuk e di nëse personat që në këtë rast i bie që janë maturantët apo ndoshta dikush nga administratorët e ka publikuar këtë tezë, kanë nxjerr pra jashtë ambienteve ku zhvillohej procesi i provimit të gjuhës dhe të letërsisë, por duhet të them që në këtë rast duhet merren penalizime. Pra, për nëse ka qenë një maturant, automatikisht sipas rregullave të përcaktuara nga Matura Shtetërore dhe nga Ministria e Arsimit, maturanti penalizohet nëse kapet me kopje apo forma të tjera alternative të kopjes, duke humbur të drejtën për ta dhënë këtë provim përgjatë një viti dhe automatikisht duke humbur edhe të drejtën për të konkuruar në universitet në një nga degët përkatëse. Çka mund të përkthejë dalja tezës edhe me mbajtjen e mjeteve apo celularëve apo të aparateve të tjerë fotografik që është e palejueshme në provimet detyrueshme të maturës shtetërore. Dhe një pyetje të fundit, Rashel, nëse mundem, datë se kur mund të jepen përgjigjet e provimeve, kemi? Në fakt, ashtu siç është proceduar edhe në herët e tjera, duhet kalojnë 10 ditë, pra është 10 ditë shtafati i cili lihet në dispozicion Agjencisë Kombëtare për korrigjimin e provimeve, në mënyrë që të dalin edhe rezultatet, ndërkohë që jemi në pritje në fakt të rezultateve të para të gjuhës huaj, e cila u krye me datën 4 qershor, ndërkohë që në provimin e radhës, që do jetë në datën 13 qershor, do jetë edhe provimi i matematikës, i cili duhet thënë që në shumë raste për maturante është përcaktuar edhe si i vështirë dhe për shkak të komplikacionit që kjo lënd paraqet në shumë prej maturantëve. Kështu që na duhet të presim disa ditë për të marrë përgjigjet e gjuhës së huaj dhe sigurisht brenda 10 ditëve edhe përgjigjet e provimit të sotëm të gjuhës dhe të letërsisë. Meqense jemi tek vështirësia, Rashel, nuk e di nëse ke pasur mundësi të pyesësh gjimnazistët si e kanë parë tezën e sotme, e kanë cilësuar të lehtë, mesataret, me vështirësi të lartë? Si janë shprehur ata? Kanë qenë mendime të ndryshme, të paktën tek Gjimnazi Partizani kanë thënë që ka qenë mesatar, sigurisht nuk kanë munguar edhe pyetjet e vështira, pra prej tyre niveli ka qenë i ndryshëm dhe duhet thënë edhe për shkak të përgatitjes, pra është krejtësisht individuale dhe mënyra se si perceptohet një provim, por ajo që dua të them është që të gjithë maturantët kanë thënë që kjo vepër, pra vepra ka qenë një nga veprat e Albert Camus, ka qenë e përfshirë tek kurrikulatë orientuese, çka do të thotë që nuk besoj që ka qenë diçka e cila mund të ketë krijuar edhe problem. Mirë, Rashel, falenderoj për këto informacione që përcolle në studion e Lajmeve në këtë edicion informativ. Faleminderit. Ishim me kolegen Rashel Asheu, shkojmë tani në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak. Rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt, vjojmë me të tjera informacione. Stacioni kompresorëve të gazit në Fier do të gjenerojë më shumë se 250 vende pune gjatë këtij viti. Kryeministri Rama vlerësoi faktin se mbi 70% e punonjësve të gasqesit TAP janë vendas. Ai theksoi se qeveria është e vendosur të maksimizojë përfitimet nga projekti TAP me masterplanin e gazit apo ndërtimin e gasqesit Adriatico-Jonian. Stacioni kompresorëve të gazit në Fier është një tjetër vepër madhore e projektit të gasjellësit Transadriatik, që siguron zhvillim ekonomik dhe vende të reja pune. Kryeministri Rama deklaroi se ky stacion pritet të arrijë në më shumë se 250.000 punonjës gjatë këtij viti. Ky stacion që do të jetë gati për të filluar operimin tregtar në vitin 2020, pritet të arrijë gjatë këtij viti në më shumë se 250 punonjës, ndërkohë që janë mbi 100
vende të tjera pune që janë gjeneruar për kompanitë që bashkëpunojnë me projektin në Fier, në Tiranë, në Elbasan dhe në Korçë dhe që janë të domosdoshme për ecurinë e projektit. Dhe vlem për të theksuar se mbi 70% e fuqisë punëtore është vendase. Qeveria është e vendosur të maksimizoj përfitimet nga projekti TAP. Kryeministri solli në vëmendje masterplanin për gazifikimin e Shqipërisë, projektin për degëzimin me Kosovën dhe ndërtimin e gasjellësit Adriatiko-Jonian. Ne duam që të ndajmë përfitimet e gasjellësit me vendet e tjera të rajonit. Në këtë aspekt janë dy projekte për cilat ne kemi nisur të flasim, të diskutojmë, të nxisim investitor të interesuar, nga njëra anë degëzimi për në Kosovë dhe nga ana tjetër ndërtimi i gasjellësit Adriatiko-Jonian. Kryeministri vlerësoi faktin se puna për gasjellësin TAP është zhvilluar sipas parashikimeve, pas një vonesë apo pengesë nga pikpamja administrative. Ministri i Financave Arben Ahmetaj ka shkarkuar nga detyra 13 inspektor të sigurimeve shoqërore në drejtorinë rajonale dhe një drejtues dege. Ministri ka paralajmëruar se nëse do të vijohet me performancë të ulët, çdo muaj do të ketë largime të inspektorëve nga puna. 13 inspektor të sigurimeve shoqërore në drejtoritë rajonale dhe një drejtues dege janë shkarkuar nga Ministri i Financave Arben Ahmetaj. Për çdo inspektor, Ahmetaj tha se janë vendosur objektivat për të matur performancën. Në një takim pa praninë e mediave me drejtoritë rajonale të sigurimeve shoqërore, Ministri i Financave ka qenë i prerë kur ka thënë se çdo muaj do të largohen nga puna inspektorët me performancën më të ulët. Kreu i Financave ka qenë i qartë me porositë e tij, kur ka thënë se Instituti i Sigurimeve Shoqërore duhet të kthehet në një institucion që arkëton të ardhura në favor të buxhetit të shtetit. Ndërsa për rritjen e performancës, Ahmetaj është shprehur se do të zbatohet metodologjia e re e punës, ndërlidhje online me sistemin e tatimeve për kontribut. Kompania Transoil Group AG u shpall fituese garës së mbajtur nga Alpetrol për koncesionin e 3 fushave naftëmbajtëse në jug të Shqipërisë. Mënyra se si u zhvillua gara ngre dyshime për shkeljen e barazisë në tender dhe konflikt interesi. Kompania Transoil Group AG rezulton të ketë lidhje biznesi me kompaninë ruse Gazprom Neft dhe atë serbe NIS. Ministria e Energjetikës shpalli fitues për koncesionin e 3 fushave naftëmbajtëse në jug të Shqipërisë, kompaninë Transoil Group AG, e lidhur me kompaninë ruse Gazprom Neft dhe atë serbe NIS. Më 31 mars të këtij viti, kompania Transoil Group AG u shpall fituese e garës së mbajtur nga Alpetrol për koncesionin e 3 fushave naftëmbajtëse në jug të Shqipërisë. Një javë më pas, Ministri i Energjisë dhe Infrastrukturës, Damian Gjiknuri, urdhëroi ngritjen e një grupi negociator për lidhjen e marrëveshjeve hidrokarbure për vendburimet Cakran Mollaj, Gorisht Sokul dhe Amonic me kompaninë Transoil Group AG, e cila që nga viti 2012 nëpërmjet degës së saj në Shqipëri, Transoil Group SHA, kontrollon edhe fushën naftëmbajtëse të Visokës. Të dhënat dhe dokumentet e siguruara nga BIRN tregojnë se kompania Transoil Group, e cila administrohet në Shqipëri nga Shefqet Dizdari, ka lidhje biznesi me kompaninë Gazprom Neft në pronësi të gigantit rus të prodhimit të gazit Gazprom, 50.23% të aksioneve të cilit zotërohen nga qeveria ruse. Sipas BIRN, tenderi është dhënë në konflikt interesi, pasi vëllai i drejtorit të Alpetrol, Kastriot Bejtaj, punonte si drejtues teknik i operacioneve hidrokarbure në fushën e Visokës për llogaritë të Transoil Group SHA, gjë për të cilën ministri Gjiknuri ishte në dieni. Gjithashtu, kompania në fjalë ka detyrime të mbartura ndaj Alpetrol nga operacionet e saj të mëparshme në fushën e Visokës, si dhe ka pasur përplasje me AKBN për shkelje të vazhdueshme të marrëveshjes hidrokarbure. Mbetet e paqartë se si Transoil Group AG u shpall fituesi tenderit, pasi sipas një faksmile të llogarisë bankare të Alpetrol, pagesa për paketën e të dhënave të vendburimeve, një nga kriteret e tenderit, nuk ka arritur në llogarinë e Alpetrol më datë 4 prill 2018. Sipas Ministrisë së Energjisë, pagesa është realizuar nga Transoil Group të premten më datë 30 mars 2018. Pagesa e mbërritur 4 ditë pas hapjes së ofertave ngre dyshime mbi mënyrën se si kjo kompani ka arritur të sigurojë paketën e të dhënave.
Lidhur me këto fakte, të cilat ngren dyshime për shkelje të barazisë në tender dhe konflikt interesi, Ministria e Energjetikës pranoi borxhet që Transoil Group ka ndaj Alp Petrol, por i cilësoi shkeljet e marrëveshjes hidrokarbure të sinjalizuara nga AKBN të rëndomta. Aktualisht grupi negociator i ngritur me urdhrin e ministrit Damian Gjiknuri po vazhdon punën për negocimin e termave dhe kushteve kryesore të marrëveshjes hidrokarbure me Transoil Group. Referuar ligjit dhe rregullores në fuqi, procedura përfundon pas miratimit nga ana e Këshillit të Ministrave të marrëveshjes hidrokarbure. Një ditë pas vendimit të Bankës së Shqipërisë për të ndërhyrë në tregun e këmbimit valutor, kursi i këmbimit euro-lek mori kthes ku 1 euro arriti të këmbehet me 125.5 lek. Në një takim informal me gazetarët, Banka e Shqipërisë thotë se ndërhyrja në treg do të shtrihet në kohë, ndërsa nuk bëhet e ditur se sa do të jetë sësia e eurove që do të tërhiqen nga tregu. Tregu i këmbimit reagon ndaj ndërhyrjes së Bankës së Shqipërisë për të blerë valutë. Sipas kursit zyrtar të Bankës Qendrore, 1 euro këmbyes sot me 125.5 lek, me një rritje prej 0.83 lek në krahasim me ditën e mëparshme. Në një takim informal me gazetarët, drejtuesit e Departamentit të Politikës Monetare dhe Operacioneve Monetare në Bankën e Shqipërisë thanë se ky operacion do të jetë i përkohshëm me qëllim forcimin e mëtejshëm të lekut. Mbi çmimin sipas tyre nisi që në 15 mars, duke vijuar me rënien e shpejtë e euros edhe në muajt maj-prill. Sipas ekspertëve, ky operacion është vetëm në funksion të objektivave të inflacionit dhe se Banka e Shqipërisë nuk ka si objektiv në vetvete të ndërhyjë në kursin e lirë të këmbimit valutor. Duke mos dhënë shifra konkrete se sa euro do të blihet në treg, Banka e Shqipërisë shpjegoi si e tre janë faktorët që sollën rritjen e valutës. Sipas tyre, faktorët që kanë ndikuar në zhvlerësimin e shpejtë të kursit të këmbimit janë psikologjik, që lidhen me konvertimin e kapitalit të disa bankave për shkak të shitjes së tyre nga euro në lek, kredia e marrë nga kesh e cila është bërë efektive për të dispursuar dhe konvertimi i sasive të mëdha të parave nga agjentët ekonomik. Zhvlerësimi i euros i tejkaloi parashikimet e Bankës së Shqipërisë, kur zbriti në fillim të kësaj jave deri në kufirin 124 lek. Banka gjykon se një forcim i tillë i lekut nuk reflekton faktorët thelbësor që e përcaktojnë nivelin e kursit të këmbimit, por është kryesisht rezultat i pritshmërive të krijuara tek aktorët e tregut nga tendenca e muajve të fundit. Entela, bashkëshortja e neaftoit 28 vjeçarit që ndëroi jetë në ambientet e komisariatit të Korçës e mbetur pas 3 endet rrugëve të qytetit bashkë me 3 fëmijët e mitur. 20 vjeçaria i kërkon ndihmë shqiptarëve dhe këta të fundit nuk mund të qëndronin indiferent. 3 javë më parë, Entela Aftoi humbi bashkëshortin pasi ai ndroi jetë brenda komisariatit të Korçës, ndërsa sot 20 vjeçaria bashkë me 3 vajzat e saj të mitura nuk ka një dhomë ku të fusin kokën. E mbetur në mëshirë të fatit e në mes të 4 rrugëve, Entela ju drejtua emisionit Shqiptarët për Shqiptarët në News24, ndihmë i kërkon Elvis Naçit. Dua t'i bëj thirrje emisionin Shqiptar për Shqiptarët. Ju lutem Zotit Elvis Naçi, të verë dorën në zemër për këta fëmijë, sepse nuk kanë zgjidhje tjetër. I lutem shumë të verë dorën në zemër, se janë fëmijë. I kam rrugëve fëmijët. Jam në një gjendje shumë të keqe. Nuk kam ndihmë nga asnjë, nuk kam durim, nuk e përballoj dot jetën kështu. Pasi dha lam të mirën e fundit të bashkëshortit, Entela mori vajzat e saj dhe ju drejtua shtëpisë së gjyshes, por ajo stre nuk ofron asgjë tjetër përveç varfërisë. Edhe të afërmit e saj përballen me skamjen dhe nuk munden ta ndihmojnë. Tashmë i mbetet vetëm rruga dhe ende të sandej këtej me fëmijët në krah nëpër lulishte dhe stola. Unë jam 20 vjeç. Më thoni një në 20 vjeçe që të vrej rrugëve me fëmijët. Pa pasur asnjë krah, një dhomë, ku të fut fëmijën, se bëj shikoj që po me ende nga minuta në minutë, po i shikoj që po më sëmure nga minuta në minutë. Një dhomë kërkoj asgjë tjetër, se do lyp e do ose do pëdhem dhe do mundësoj të punoj, po tani unë kam nevojë t'i fut fëmijët në një dhomë, të mendoj që më është vrarë bashkëshorti. Dhe nuk po mendoj asgjë, nuk po mendoj vdekjen e tia që mi iku, po mendoj se po më vdesin e fëmija tani. Shikojni pak si është fëmija jentur,
Nga që ka fitur natën, shikojeni suratin sa jenë të re. Përveç streuzës që i mungon, Entela nuk ushqen dot as fëmijët. Bukën e përditshme për 4 fryme merr tek menca e bamirësisë së qytetit të Korçës, e ato pak ushqime që u falin të tjerët. Historia e Entela Ftoj do të trajtohet këtë të premte në emisionin Shqiptarët për Shqiptarët në News24. Minatorët a shpërsojnë në maksimum tonet ndaj qeverisë që sipas tyre i preu në besë duke mos e miratuar statusin e premtuar në 2013. Në studion e Lajmeve, krye sindikalistët Kol Nikolla dhe Fiqeri Xibri paralajmëruan mosbindje civile të minatorëve në qendër të Tiranës ditën e mërkurë ora 10. Xibri la të hapur çdo skenar deri te greva uris me çadra përpara kryeministrisë, deklarate bërë në emisionin e kolegut Erion Skëndaj. Në studion e Web, 2 kryesindikalistët, Kol Nikolla dhe Fiqeri Xibri, kanë zbuluar një pjesë të skenarit të protestës së paralajmëruar për ditën e mërkurë, ora 10 para kryeministrisë. Ne do organizojmë këtë radhë, jemi organizatorët, do të fillojmë te kryeministria, do të marshojmë drejt Ministrisë Financa dhe pas asaj drejt Institutit Sigurimeve Shoqërore. Mund të ketë përshkallëzime rrugës. Ne jemi të përgatitur për çdo gjë këtë. Unë bushkuva plot, kur të vdesin njerëzit thotë ne bëjmë status, për çfarë do ta bësh? Për kuformat? A ka turp të madh? Xibri la të hapur çdo skenar të grevës, që nga përplasjet fizike, mosbindja civile deri te greva uris me çadra në bulevard. Mund të shkohet në grevë uri, mund të shkohet në çadra. Edhe kjo është propozuar të merren plasmase me vete, të merret buka me vete, edhe këto janë propozuar gjitha, ku ka rast më të mirë për të treguar mosbindjen civile se sa kjo. Unë jam edhe më i rrethtuar se ato, dhe ndoshta më përpara atyre do të jem unë iniciatori për ashpërsimin ndoshta dhe degradimin e situatës. Ne jemi dakord, edhe jetën ta jap aty. Pa bë të jepet një shembull aty. Të jepet një shembull edhe popull, lojë fizike vend se drejtën nuk ta fal njeri. O do bëhet statusi ose atë nuk po e them kështu me gojën plot, po e them me gjysmë goje akoma, do bëhet gjaku ujë. Atje. Nuk do të bëhet njëra ndysh. Për herë të parë në 2 dekadat e fundit, sindikalistët thanë se do të jenë bashkë në krye të grevës në bulevard, duke i lënë qeverisë 7 ditë kohë për të miratuar statusin. Kemi lënë një afat shumë të arsyeshëm qeverisë, i thonë 7 ditë, ka mundësi më mbledh 7 herë qeveria. Nuk e diskutoj fare që edhe konfederatët do jetë në mbështetje. Njoftojmë edhe bashkimin e sindikatave, besoj që edhe ato do të jenë, nuk ka dhe arsyet ose për mos të jenë. Po çdo të ndodhë nëse qeveria nuk do të reagojë edhe pas grevës së minatorëve. Nëse statusi nuk mbaron në këtë legislaturë, atëherë ne zbashku gjitha sindikatat do dalim me kërkesa politike për dorëheqje ministrash. Ndryshe nga deklaratat e 2 ministrive një ditë më parë, Nikolla dhe Xibri thanë se nuk ekzistojnë kundërshtim me sindikatave për draftin e dakordsuar me qeverinë dhe se gjitha është lojë e ekzekutivit për të mos e miratuar statusin. S'pari dënohet deklarata e ministrave dhe ato babale, ato u quajtur babale këshilltar që bën deklarata të tilla duhet të marrin përgjegjësi politike dhe administrative. Pra e futet babalen edhe këtu? Po, kështu quhet babale këshilltar quhet. Rëndësi ka konsensus shoqëror që është afruar për këtë ligj dhe jo sot përkat paktën nga 6 muaj. Ju bini dakord me këtë propozim që ka konfederatë? Është e njëjta. Nga 3 muaj përpara, ne të 3 sindikata dakord kemi bën një projekt ligj dhe e kemi çuar në qeveri. Qeveria tani duke djeg qumshtin naftës i fryn kosit minatorëve. Në fund, 2 drejtuesit e sindikatave deri dje në konflikt i kanë dhënë dorën njëri tjetrit. Zoti Nikolla, ju keni patur edhe përplasje shumë të forta, nuk e di në një studio tjetër, si motor? Zakonisht kontradiktat janë burim zhvillimi. Gjithsesi unë do doja ta jepni dorën tani në fund të emisionit? Ne edhe po puthemi për çafomi, s'ka si problem. Jo, thjesht dora mjafton. Njohuria mbi të drejtat e njeriut është një ndër motivet e përditshme të Fakultetit të Drejtësisë së Luarasit. Studentët janë trajnuar dhe kanë thelluar njohuritë e tyre mbi Konventën Europiane për të drejtat e njeriut dhe punën e gjykatës së Strasburgut. Qendra Europiane në bashkëpunim me Fakultetin e Drejtësisë në Kolegjin Universitar Luarasi, duke vlerësuar si shumë të rëndësishëm procesin e promovimit të standardeve të lirive dhe të drejtave të njeriut në vendin tonë. Si pjesë e pandare konsolidimit të shtetit të së drejtës, zhvilloi trajnimin standardet e procesit të rregullt ligjor, si kusht në funksionimin e shtetit të së drejtës. Trajnimi treditor me fokus disa parime kryesore si aksesi në gjykata, kozgjatja e procedimeve, pavarësia dhe paanësia e gjyqësorit, financohet nga Bashkimi Evropian dhe synon përmirësimin dhe thellimin e njohurive të studentëve të Fakultetit të Drejtësisë së Luarasit,
si jurist ardhshëm mbi standardet europiane për të drejtat e njerëzit. Fokusohemi në nenin 6 të Konventës Europiane për Drejtat e Njerëzit, për standardet e procesit të rregullt ligjor, si një nen shumë i rëndësishëm për garantimin e një procesi të rregullt ligjor në të 47 vendet e Këshillit të Evropës. Për Fakultetin e Drejtësisë Kolegjit Universitar Luarasi është i rëndësishëm jo vetëm formësimi në auditorit studentëve, por dhe trajnimi i tyre gjatë këtyre 3 viteve akademike të studimeve. Trajnimi i cili në këtë rast i paji studentët me një certifikat shumë të rëndësishme, certifikat që lëshohet nga Qendra Europiane për një projekt të financuar nga Bashkimi Evropian, pra në logon e Bashkimit Evropian. Trajnimi u zhvillua nga Ina Xhepa, drejtore ekzekutive e Qendrës Europiane, e cila trajtoi para studentëve rëndësinë e Konventës Europiane për të drejtat e njerëzit, rolin, mënyrën dhe procedurat e funksionimit të gjykatës europiane të drejtave të njerëzit, duke marrë raste konkrete nga jurisprudenca e kësaj gjykate. Kemi përzgjedhur Luarasin si një ndër universitetet më prestigjioze të arsimit të lartë në Shqipëri për të trajnuar studentët mbi të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit. Duke qenë se ne studentëve të vitit të parë na jep shumë mundësi të reja ky trajnim, realisht ne kemi studiuar dhe më parë temat që po prekim, por tani në praktikë janë thuajse edhe më të prekshme. Në këtë trajnim janë pjesëmarrës rreth 30 studentë të Fakultetit të Drejtësisë të Luarasit, të cilët në përfundim të trajnimit do të pajisen edhe me certifikata. Raporti global për paqe 2018 bën të ditur se gjendja e paqes është përkeqësuar gjatë vitit të kaluar në 92 vende të botës, ndërsa në 71 është përmirësuar, mes tyre dhe Shqipëria, ndërsa Kosova konsiderohet si vendi më i rrezikuar në Ballkan. Bota është bërë një vend edhe më i rrezikshëm gjatë vitit të kaluar, thuhet në raportin global për paqe 2018. I publikuar nga Instituti për Ekonomi dhe Paqe me seli në Sydney. Sipas raportit, gjendja e paqes është përkeqësuar gjatë vitit të kaluar në 92 vende të botës, ndërsa në 71 është përmirësuar. Raporti analizon 163 vende në botë, mes tyre edhe Shqipërinë, e cila renditet në vend të 52, ndërsa një vit më parë është renditur në vend të 57. Në bazë të listës së publikuar, bëhet e ditur se Kosova është vendi më i rrezikuar në Ballkanin Perëndimor. Ajo renditet në vendin e 92, ndërsa Serbia në vendin e 54. Mali i Zi klasifikohet në vendin e 58, Maqedonia në të 87 dhe Bosnjë-Hercegovina pozicionohet në vend të 89. Nga vendet e Ballkanit, më mirë klasifikohet Slovenia në vend të 11 dhe Kroacia në vend të 27. Në raport thuhet se renditja e vendeve bazohet tek disa faktorë, siç janë numri i konflikteve në vend, numri i të vrarve, raportet me vendet fshinje, niveli i kriminalitetit në shoqëri, numri i refugjatëve, mundësia e shpërthimit të konfliktit dhe demonstratave të dhunshme, shpenzimet e ushtrisë dhe mundësia e posedimit të armëve. Në bazë të këtyre faktorëve, Shtetet e Bashkuara të Amerikës renditen në vendin e 121, ndërsa Rusia në vendin e 154. Sa kaq në vendin e parë për paqe klasifikohet Islanda, në të dytin Zelanda e Re, ndërsa në vend të tretë Austria. Sipas listës së publikuar, Siria rezulton si vendi më i rrezikuar në botë, duke u pozicionuar në vend të fundit. Ishit me lajmet në News24, të tjera detaji gjeni si gjithmonë online duke klikuar në websajtin më të madh informativ në Shqipëri në balkanweb.com, njeni atje me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, mund të shpletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare, si dhe mund të na ndiqni dhe në live, mjafton të klikoni mbi live streamin ton. Live jemi dhe në Facebook, mos harroni dhe kanalin ton në YouTube News24 Albania. Faleminderit për momentin tuaj, nga unë Marcela Karapanço, mirupafshim.